Rrahman Rraja ka dorëzuar mandatin e deputetit pas publikimit të videos ku të afërm dhe djali i tij dhunën fisin Maja. Rraja me një reagim bën me dije se nuk ka fjalë për të shprehur për ngjarjen e rënd teksa shton se ka dështuar si prind në edukimin e fëmijës. Ai ka bërë thirrje djalit të dorëzohet përpara autoriteteve. Nuk kam fjalë për ta shprehur sikletin karshi të gjithë atyre që më kanë besuar gjithë këto vite. Fatkeqësisht unë dështova si prind dhe ndjehemi turpëruar publikisht nga fëmia im. Ju kërkoj ndjes shokëve dhe kolegëve të grupit parlamentar dhe deklaroj dorëzim në mandatit të deputetit dhe dorëheqjen time nga jeta politike. Ju kërkoj ndjesë atyre që më kanë dhënë votën prej vitit 2000 si kryetar komune dhe prej dy mandatesh si deputet. Me një kërkim ndjesë për viktimat e dhunës, ju uroj vetes forcë që të përballoj dhimbjen për shlyer turpin që i biri la mbi shpatulla. Ju kërkoj ndjesë viktimave të asaj dhune turpëruese për familjen time. I bëj thirrje djalit tim të dorëzohet përpara drejtësisë. Zoti më dhën forcë që të përballoj këtë dhimbje të madhe dhe jeta që të shlyej këtë turp që më la mbi shpatulla, siguri mbir. Në fund mirënjohje dhe ndjesë edhe kryetarit të partisë dhe kryeministrit, i cili nuk kishte asnjë borx për këtë shqetësim kaq të madh publik që i shkaktova, shkrua në reagimin e tij deputeti Rrahman Rraja.